Akil, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Jemi me parashikimin e motit të dashur miq dhe sigurisht ju e dini se çdo të hënë ne kemi lidhje direkte me Hakil Osmanin nga Meteo Alp. Kjo sepse na duhet që për të hënë të marrim një dozë të asaj se çfarë do të ndodhë në fakt për gjatë gjithë javës që do të pasojë. Në fakt çfarë do të ndodhë, Hakil? Si pritet që të jetë moti edhe kushtet klimatike? Dita e sotme mbetet me kthjellime dhe vranësira të paka deri në orët e mesditës. Më pas kemi një rifuqizim të vranësirave në territorin shqiptar duke sjellë rreshtje shiu si fillim në zonat veri perëndimore dhe veriore të territorit shqiptar. Më pas këto rreshtje shiu do të përfshin edhe zonat qendrore. Orët e mbrëmjes dhe mesnatës përfshihet gjithë territori shqiptar nga rreshtjet e shiut, duke bërë që edhe mëngjesi dhe paranditja ditës së martë të ketë prezencë të rreshtjeve të shiut, po për fat të mirë kemi largim të tyre në pjesën e dytë të ditës së martë. Më pas, dita e mërkurë dhe në vijim do të jetë kryesisht me mot të kthjellët, por pritet që sërish gjatë fundjavës të kemi her pasere zhvillim të vranësirave duke sjellë dhe rreshtje të pakta kryesisht më të dukshme të tjera gjatë ditës shtunë, por në orët e mbrëmjes dhe shumë pak mëngjesit ditës së diellit. Praktikisht e nis keq, e mbaron keq, po zemra javës do të jetë parëshje shiu. Kjo ka rëndësi. Po temperatura si do të jenë, Akil? Për sa i përket vlerave termike, kemi patur një rënje me 1 deri në 2 gradë gjatë ditës së sotme. Kjo rënje do të vijojë deri ditën e mërkurë, deri ditën e mërkurë të ende, duke bërë që vlerat minimale të zbresin në zonat malore në minus 5 apo minus 6 gradë Celsius. Nuk pritet që në ulëtësirën perëndimore të regjistrohen vlera negative apo vlera zero, do të jenë vlera pozitive, vlera minimale, ndërsa maksimumet pritet dhe ato të kenë një rënje të tyre duke shkuar në vlerat 9 apo 10 gradë Celsius në zonat jug perëndimore të territorit shqiptar. Më pas dita e premte dhe në vijim, sjell sërish një rritje të lehtë të vlerave termike, duke bërë që ato të jenë në vlera tipike. Për sa i përket muajit janar, pasi do të ngjiten në vlera minimale në zonat malore. Po nga Korça do bie bora kil. Ndërsa maksimumi sërish do të rikthehen në vlerat 11-12 gradë Celsius. Nga Korça do bie të bor. Është pyetje. Për sa i përket rreshtjeve të dëborës, po kryesisht më të shumta rreshtjet e dëborës që do të bien do të jenë gjatë ditës së martë, kështu që zonat e juglindore do të jenë sërish të ekspozuara nga këto rreshtje dëborë si Korça, Darta, Voskopoja, po Gradeci, po ashtu dhe zonat lindore më lart si Qarku i Dibrës, po ashtu Kuksi do të kenë prezencë të rreshtjeve të dëborës. Kështu që sërish rikthehen rreshtjet e dëborës në territorin shqiptar. Kështu që gjithë ata që kanë parashikuar ose planifikuar më saktë të shkojnë në Korçë fundjavë, ta llogarisin të martë në kurrë më mirë nëse duan të gjejnë dëbor. Se po, se mund t'i bie pak më mirë. Por lajmet e mira janë që temperaturat nuk do të zbresin kryesisht nën 0 gradë, çka na tregon se do të kemi një javë le të themi të ngrohtë krahasuar me çfarë lam pas që pam qametin. Akil, është e mundur që të paktën te zona ku banon Ariola mos të bie shi dhe dëbor? E të lutem. Bëndot... Për të qka... Për shi... Jo, bëndot diçka të lutem me ata, qa ke shefa, aty ti thua... Po, mund të transportoj Ariole në një vënd me dio. Në Dubai, për shumë. Akil, shumë faleminderit për prezencë, shumë faleminderit dhe për qikë informacionin që në sotën, e të urojmë një ditë të mbarë dhe vaftë të mbarë dhe për ty kjo ditë, edhe pse e dim që vazhdojnë me takimet e tua ati. Faleminderit, gjithashtu.